Ishte spari ndalimit tek dita e verës, pra sot në vendin ton, në mbar territorin e Republikës Shqipërisë, festohet dita e verës, ishin fest pagane me origjinë prej lashtësisë ku njerëzit i gëzohen dhe nderojnë pra natyrën apo edhe çeljen e natyrës ri për të rritjen. Kryeqyteti biqendra për tjetër qytet Elbasani, por ka një sër aktivitetesh edhe këtu në Tiranë. Në komunikim drejt për drejt nga Elbasani dhe Tirana kam kolegët Ronaldo Gjoshi dhe Ledina Jakimi. Mirëmëngjes Ronaldo, mirëmëngjes Ledina. Mirëmëngjes Andi. Ronaldo, ta nisim së bashku, së pari gëzuar ditën e verës. Çfarë atmosfere kanë Elbasan, kur nisin aktivitetet dhe paga shumë çfarë pritet ndodh gjatë ditës sotme? Kam një përshtypje sepse edhe dje që qyteti do të jetë plot, sepse ndoshta do të vinë edhe nga qytete të tjera apo për të mos thënë edhe nga treva shqiptarëse. Gëzuar dhe juve, gëzuar ditën e verës dhe të gjithë shqiptarëve, po Andi, siç e the edhe ti, dita sot me pritet të ketë një ser aktivitetesh, por edhe një numër të lartë qytetarës të cilët do të vinë dhe të festojnë së bashku pra ditën e verës në krye qytetin e ditës e verës pikërisht në sheshin qendror të qytetit të Elbasanit. Aktualisht teksa na ndan vetëm një orë nga fillimi i aktiviteteve ku si fillim është programuar që në orën 9 do të ketë një paradë të karnavaleve pikërisht në sheshin qendror të qytetit të Elbasanit dhe më pas do të ketë dhe një ser aktivitetesh të tjera si edhe koncerti i cili ndodhet mbas shpinës time. Duke theksuar këtu se edhe mbrëmjen e djeshme ka qenë një koncert me këngëtar të mirë njohur të ekranit, por edhe DJ të ndryshëm, ku qytetarë të shumtë, le të themi qindra qytetarë, kanë mbushur sheshin kryesor mbrëmjen e djeshme duke gëzuar dhe duke shijuar ato momente që u organizua ky pra koncert dhe duke shijuar dhe spektaklin e fshikëzjarëve që u bë mundur rreth orës 10 të mbrëmjes së djeshme. Aktualisht, siç e thashë pak më parë, ora shënon 8:05 minuta, pra kemi dhe le të themi një orë kohë për të filluar pra aktiviteti zyrtarisht dhe teksa shoh me sy të lirë që dita momentin gjatë minutave po shtohen dhe njerëz të shumt për të parë dhe këtë spektakël që do organizohet në sheshin qendror të qytetit Elbasanit dhe për të shijuar pra atmosferën që krijohet çdo vit pikërisht në këtë shesh. Ka aktivitete për gjitha grup moshat besoj, vijojnë deri në mbrëmje. Në fakt, aktivitetet janë për të gjithë grup moshat, fillon që nga ora 9 mëngjesit dhe përfundon në orën 12:30, ku është dhe koncerti festiv i cili ndodhet fiks mbas shpinës time. Si e thashë pak më parë, në orën 9 është programuar se do të jetë parada e karnavaleve, janë fëmijë në shkolla të ndryshme të cilët do të vishën, do të jenë me imazhe le të themi të ndryshëm, duke përfshirë kështu le të themi imazhe të kukullave, animator apo çfarëdo gjë tjetër do të bëjnë një paradë pikërisht në sheshin qendror, duke u parë nga qytetarë të shumtë dhe më pas do të vijojë panairi i zejeve, do të ketë arena e sportit, koncert për fëmijët e kështu e shumë aktivitete të tjera për ditën e verës që Bashkia e Elbasanit ka organizuar për të ditë të shënuar ditën e sotme. Ronaldo, besoj prisni miq. Jeni gjithmonë të hapur, nuk di, le të themi ndoshta edhe nga zyrtarët siç është tre ditë pak a shumë kush mund vi dhe mbi të gjitha kanë ardhur ndoshta edhe që dije qytetarë nga qytete të tjera kanë ndodhur për ditën e verës vinë edhe nga treva të shqiptarëse, pra le të themi në rajon. Nuk di a ke parë. Në fakt gjatë mbrëmjes së djeshme për shkak të zhurmës së lartë të le themi të koncertit, kemi hasur dhe qytetarë të ndryshëm të cilët kanë ardhur dhe për të fletur një natë në qytetin e Elbasanit dhe për të shijuar këtë atmosferë ditën e sotme. Por si që ka traditë dhe si çdo vit që ne kemi intervistuar njerëz, ka pasur njerëz të ardhur nga Tirana, nga Korça, apo nga vendet tjera dhe nga Kosova ka pasur që kanë ardhur pikërisht në qytetin e Elbasanit për të festuar këtë ditën e shënuar, pra si që është dhe dita e verës. Padyshim që edhe këtë vit shpresojmë që të jenë të shumtë personat që do vinë, kjo mbetet dhe për t'u parë nga pamjet në vijim dhe në raportime që ne do kemi
në minutat në vijim, si do të jetë i mbushur dhe sheshi. Për të ndalur pak dhe të ky miqt, unë dua le të themi t'ja vjedh pak shprehen kryetarit të bashkisë së Elbasanit, zoti Gledian Latja, pasi ditën e djeshme ne kemi pasur dhe një transmetim live me kryetarin e bashkisë dhe i kemi drejtuar këtë pyetje, sot do të kemi vizita le të themi nga ana e kryeministrit dhe ai është shprehur se qyteti i Elbasanit është mikpritës dhe sofra është për miqt. Pra, padyshim thuhet se do të jenë edhe të ftuar dhe kryeministri. Të paktën nuk e kemi të konfirmuar tashmë, por siç e thashë pak më parë, dita sotme është sofra e miqve, është për të gjithë miqt që vinë dhe shijojnë dhe gëzojnë pra ditën e verës në qytetin e Elbasanit. Ronaldo na bëri që pas punët më drejtojmë në Elbasan. Kjo për batutë e di që jemi të mirëpritur. Shumë shkurtimisht fundi ballakumi besoj është gatuar. Ballakumet janë të gatuara, rrugët e qytetit janë të mbushur nga ballakumet e ndryshme, biznese, familje elbasanase, por edhe familje të tjera të cilët kanë dëshirën e tyre për të bërë ballakume. Ndërkohë, më ka shpëtuar kjo gjë, është në orën 11 është dhe festivali i ballakumes i cili do të organizohet pra tek panajiri i cili është organizuar tek sheshi Aqif Pasha, pra te parku Aqif Pasha ku jemi rreth 10 apo 15 metra nga vendi ku është organizuar ai panajiri. E qartë, Ronaldo, faleminderit. Faleminderit për këtë raportim, gjithë pasurin e aktiviteteve dhe edhe njërë gëzuar. Faleminderit juve. Ledina, të përshëndes, lasht prisje pak gjatë, sepse Elbasani është epicentra e festimeve, mirë po edhe me atmosferën që shoh, rrezet e diellit edhe dekorimin që është bërë në bulevardin kryesor Dushmor të Kombit këtu në kryeqytet edhe Tirana, nuk mbetet pas. Çfarë aktivitetesh do të ketë sot? Andi, patjetër, Tirana është bërë shumë e bukur për ditën e verës dhe është e mbushur plot me aktivitete. Mbi 100 të tilla do të organizohen ditën e sotme, të cilat do të fillojnë që tani në mëngjes dhe do përfundojnë në mbrëmje. Gjithçka fillon në sheshin Skënderbej, ku është ngritur një podium i madh ku do të performojnë këngëtarë të ndryshëm nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 20 të mbrëmjes, ku do të ketë edhe këngëtarë me emër siç është tjetër Irma Libohova, si dhe këngëtarja shqiptare e famshme që kryesisht e ushtron profesionin e saj në Amerikë, Enisa. Ajo do ta përmbyllë patjetër edhe koncertin në sheshin Skënderbej. Më pas aktivitetet do të vijojnë tek bashkia ku do të ketë një ekspozit me fotografi të ndryshme të vjetra të Shqipërisë dhe më pas pas statujës së Skënderbeut do të ketë aktivitete për fëmijë ku do të mësojnë fëmijët të ndërtojnë balona, të pikturojnë e të tjerë. Më pas aktivitete do të shtrihen këtu ku jam edhe unë tek bulevardi Dëshmorët e Kombit ku kanë filluar që të vinë tregtarët e parë me produkte të ndryshme ushqimore, por edhe produkte artizanale të prodhuara vetë nga ato. Patjetër nuk mungojnë as ballakumet, ëmbëlsira tradicionale e kësaj feste, si dhe veroret, ku i shohim në të gjitha stendat e shtrira në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Aktivitetet më pas do të vijojnë në sheshin Nën Tereza, ku do të ketë ndeshje të ndryshme sportive, duke qenë se jemi edhe këtë vit edhe kryeqyteti evropian i sportit. Aktivitetet do të ketë edhe tek pazari i Risit dhe tek liçeni, ku patjetër të shumtë janë qytetarë që zgjedhin për të bërë edhe piknik. Gjithçka do të mbyllet në orën tek liçeni do të mbyllet në orën 19:00 ku do të ketë në orën 19:00 më fal, ku do të ketë edhe një shfaqje me dron. Do të jenë 500 dron që do të bëjnë një shfaqje me drita, ndaj edhe gjithë secili që ka dëshirë që ta shohë në orën 17:00 do të shfaqen dhe do të ngrihen në ajër këto dron. Pa tjetër do të ketë edhe aktivitetet të tjera të ndryshme, gjithë përfshirëse, dhe për që gjithçka të shkojë mirë, në teren janë edhe forcat të shumta policie, si dhe rrugët më kryesore, si që është edhe i gjithë bulevardi Dëshmorët e Kombit, do të jetë i blokuar për automjetët, sheshin Nën Tereza, si dhe rruga Myslim Shyri, po ashtu do të jetë e blokuar. Dhe doja gjithashtu Andi të pyesja edhe ndë një trektar mbi produktet që do të trektoj ditën e sotme. Përshëndetje dhe gëzuar. Ju po shof që trektoni qilima, prisa kohë që ushtroni këto aktivitet? Unë kam 40 vite.
që punoj këtë zanat. Kam hyqyr e 14 vjeç në këtë zanat. Edhe kam pasion. Është punë e loshme e vështirë, edhe është një punë që po zhduket, nuk ka breziri që ta mësoj, se është e vështirë. Që është brezim edhe më tutje nuk ka. Të vjen keq që po zhduket këtë profesion? Pa tjetër më vjen keq, bile se i kam thënë dhe bashkisë që të na organizoj një diçka të mbledhin ato vetë bashkia, që unë t'i mësoj brezin e ri, zanatin, që mos të mbas. Diçka e prodhoni me dorë? Komplet me dorë, është me lesh deleje, edhe me fillin e bazës, që është pambuku. Komplet janë higjenike, kret janë bio, kur i them. Nga jeni ju, nga vini? Unë me origjinë jam nga Kruja, por kam 33 vite këtu në Tiranë. Banoj këtu. Çdo verë, çdo 14 mars dilni në bulevar? E organizon bashkia. Sa kushton me dinë? Çfarë çmime shkan dhe kanë një ulje për ditën e verës? Andi. Edhe një herë Andi? Jo, sa kushtojnë, çfarë çmime shkan, edhe nuk e di, kanë një çmim të favorshëm për ditën e verës. Po, patjetër, ja do. Jo, ata që na ndjekin të dinë që nëse duan drejtohen atje. Çfarë çmime shkan? Ka ndonjë çmim të favorshëm për ditën e verës? Çmimi është, me thon drejtën, është i lirë, se nuk e marrin njerëzit, po unë nuk e marr asnjëherë djersën time. Se këto janë shumë të vështira, si nga punimi i leshit që tirret e ngjyroset, pastaj bëhet në tezja, pra është punë e vështirë dhe unë nuk e marr djersën time. E qartë. Çilimi këtu sa kushton? Jo, këto janë tapetet vogla. Tapetet e vogla. Po. Kjo është 25. Gjitha këto janë një seri, këto janë 25. Këto që janë më të mëdhaja janë 50. Këto janë 600. Këto janë me të ndryshme, si mas dimensionit. Një tapet i madh, i për masave të mëdha, sa ditë shkon për tu bë? Po do 2 muaj. Do 2 muaj të bëhet një tapet. Një qilim. Po. Në qartë. Unë nuk e marrë djersën time, me thonë drejtën. Se dhe njerëzit si nuk kanë lekë. Andi, kjo ishte vetëm një nga tregtarët që do tregtoj ditën e sotme në bulevardin Dëshmorët e Kombit, pasi janë të shumtë ata. Po, Andi. Mirë, faleminderit Ledina, do të kemi dira kontakte gjatë ditës. Ditën mbushur me aktivitete, kështu që do të rilidhemi shpeshherë së bashku. Ka një urim edhe falenderoj kolegen Ledina Ekimi, ka edhe një urim nga kryeministri Dyran, duke postuar edhe një foto që do të kemi mundësi ta shohim. Mirëmëngjes, shkruan kryeministri në rrjetet sociale dhe me kënaqësinë që më në fund po çel gjethi, ju uroj një 14 mars me këmbë të mbarë për stinën e re. Një urim në rrjetet sociale është edhe nga Ilir Meta, kryetari i partisë Liris, pra me kënaqësinë që më në fund po çel gjethi, ju uroj një 14 mars me këmbë të mbarë për stinën e re. Kështu urimi i kryeministrit Rama për ditën e verës. Ja pra, edhe verorët, të gjithë besoj e din shumë mirë apo edhe kujtojnë që vendosen pra në ditën e verës apo në momentin për që vjen edhe stina e pranverës. Aktivitetet shumta në Elbasan, patjetër epiqendra e festës dhe në Tiranë po ashtu të këto aktivitete për gjitha grup moshat, kjo edhe në bazë të raportimeve të kolegëve Ronaldo Gjoshi dhe Ledina Jakimi. Kemë rritur në fund të hapësirës flesht informativ të orës 8.